Përherë të katërt në Tetov zhvillohet manifestimi Skena e muzikës serioze shqiptare në organizimin e shoqatës Allegretto. Ky manifestim vit pas viti prezentohet me risi të reja dhe pasuron edhe më shumë repertuarin e saj koncertal me artistë nga vendi dhe jashtë. Hapja edicionit të katërt këtë vit do të bohet më datë 19 prill të martën me një emër jashtëzakonisht të njohur dhe të kërkuar të botës muzikore botërore, gitaristin Prizrenas të kalibrit botëror Petri Çeku. Pas koncerteve të tij në Moskë, Panama, Zagreb, Vjenë dhe Koreën e Jugut, koncerti Petrit Çekut në Tetov do të jetë një realizim i dëshirës së shumë pritur të publikut tetovar për ta përjetuar nga afër lojën magjepse të këtij artisti me famë botërore, një spektakël që nuk duhet ikur. Mysafiri kësaj mbrëmje do të jetë edhe Toni Kitanovski, një gitarist mjaft i njohur i rajonit, kurse shoqërimin në piano do ta bëjë pianistja Ema Popivoda. Mirë po surprizat nuk mbarojnë vetëm me kaq. Këtë vit udhëhecit e këtij festivali kanë menduar edhe për një kategori paksa të anashkaluar të publikut tonë, atë të fëmijëve. Të ftuar në këtë hapjen e manifestimit dhe tjenë edhe gitaristi i më njohur i jazz muzikës, dhe Toni Kitanovski, i cili ka mbaruar në Berkeley, dhe pianistja Ema Popivoda, e cila do shoqëroj pikën e fundit, gjithsesi koncertin për kitarë dhe orkestër të Rodrigos. Më tutje vijojmë në natën e dytë të festivalit, e cila është në datën 25, në të cilën domethënë do jetë ansambli muzikës bashkohore serioze Sonoris, ku do performohet muzikë nga Saint-Saëns, kompozitorët e rinj. Qëllimi ynë është që në skenë të bim sa më shumë vepra moderne të kompozitorëve të huaj dhe të vendit. Kemi marrë shumë pjesë në koncerteve dhe festivalet të ndryshme në vend dhe jashtë vendit. Është nder Ioni që festivali Ioni Radhës, koncerti Ioni Radhës do të jetë në këtë festival, është me datë 25. Edhe këtë koncert do të bim muzikë klasike, moderne, nga kompozitorë të vendit dhe të huaj. Edicioni 4 të këti festivali, përveç Petrit Çeku, do i ofroj publikut edhe mbrëmje tjera me një program të zgjedhur me kujdes, ku më datë 25 prill është ftuar ansambli për muzikë bashkohore Sonoris, si njën nga ansamblet më të njohur në Maqedoni për promovim të këti loji muzikorë.